Heshtuna të të tori 2016 do të mbajtë mend gjatë nga ta që punojnë në sistemin aktual të drejtësis dhe ata që do të duon të hynë në institucionet e reja, pavarësisht të ankimimit Partiz Demokratike në gjukatën kushtetuese, ligji për i vlerësimin e gjyshtarve dhe prokurorve dhe vendimit që do të marrë kjo institucion, tani më hynë në fuqit plot ligji që mundëson një kontrol të rept në gjitha halkat e sistemi të drejtësis. Subjekt i vlerësimit do tjetë e gjithë trupa gjysore në Shqipëri, e cila do të kaloj tre test vlerësimi, kontrolin e pasuris, Kontrollin e figurës dhe kontrollin etiko profesional janë katër institucione të reja që ngrihen në kuadër të rivlerësimit: Komisioni i pavarur i kualifikimit, Kolegji i apelimit, Komisionerët publik dhe më i debatuari operacioni ndërkombëtar i monitorimit. Presidenti ngarkohet në kushtetutë për të shpallur vendet vakante për pozicionet e të gjithë anëtarëve të institucioneve të rivlerësimit në faqen zyrtare të internetit, si dhe në dy gazeta me tirazhin më të lartë në vend. Brenda 7 ditëve nga përfundimi i procesit të aplikimit, Presidenti i Republikës përpilon një listë me kandidatët të cilët plotësojnë kriteret formale për se cilin pozicion dhe një list me kandidatët të cilët nuk i plotësojnë këto kriteret. Në rast se presidenti i Republikës nuk përfundon procesin brenda 45 ditëve nga hyrja në fuqi e aneksit të kushtetutës, kjo kompetencë i kalon avokatit popullit. Kontrolli i figurës është një nga radiografitë më të ashpra që do të bëhet trupës gjyqësore në vend. Llogaritët janë në total 800 gjyqtar, prokurorë, ndihmës të tyre dhe këshilltarë që do të plotësojnë tre formular. Brenda 30 ditëve, formularët që përbëjnë deklarimin e pasurisë të zyrtarëve por edhe të afërmëve të tyre, ndërzohen pranë inspektoratit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive, ndërsa formulari i kontrollit të figurës dhe ai të dhënave etiko profesionale ndërzohet tek Drejtoria e Sigurisë e Informacionit të Klasifikuar. Një formular i rëndësishëm në procesin e rivlerësimit është ai për kontrollin e figurës, ku gjyqtarët dhe prokurorët e të gjithë sistemit duhet të deklarojnë edhe për familjarët deri në shkallën e katërt, nëse kanë pasur kontakte me njerëz nga bota e krimit, qoftë edhe komunikim elektronik nga persona të panjohur, Një ndër është, a kanë planuar të shkëmbyer para dhe dhurata nga kriminalet dhe a kanë dieni që edhe persona të tjerë të lidhur me ligjin të kenë kryer diçka të tillë? Formulari tjetër i deklarimit të pasurisë parashikon se në rast të mos deklarimit të saktë sankcionohet shkarkimi nga detyra. Ka dhe një dokument tjetër që nuk është i detyrueshëm për të gjithë njerëzit që do të duan të jenë pjesë e sistemit të drejtësisë, por vetëm për kandidatët që synojnë një nga vendet e organeve që do të bëjnë vetingu në të gjithë gjyqtarve dhe prokurorve. Deklarata e para prakisht është dorëzimi privatësi së nënshkruesit nga byroja kombëtare e timit. Në rast se a i ose a jo zidhet, një ushtrimit të detyrus do të pranojt pa iset me një celular të veçant, një adres elektronike të veçant, të cilat do t'je në në kontrol në gjdo moment. Si pas t'i brenda 60 ditve, dësë i kë dhe ilë dhe këpëi, ka kohë t'i kthej përgjigje Komisionit Pavarë të kvalifikimit për formularet Çka do të thotë se do të jetë fillimi i vitit 2017, koha kur do të ketë përgjigje për njerëzit që ndëshkohen apo i shpotojnë radiografis profesionale. Me gjitha të liqë kanë menduar një rrug dalje edhe për ata gjyshtare prokurorë që nuk duan të futen në sitën e imët kontrolit duke dhe ndorheqen. Ka zëra se largimet vullnetare do t'jen të, të kundur ta, si kundur thuhet se do t'kete dhe emrat njohur të sistemit për pasurin e tyre që do t'bëjnë të pa mundurën ta ka përcen traun e ri me mërveting.